Kur jemi te kultura, filozofia dhe civilizimi grek, është e pamundur të kalohet Pitagora. Pitagora jetoi rreth vitit 510 deri 500 para erës sonë. Ishte filozof, matematikan grek, themelus I shkollës së famshme të filozofisë. Njerëzit e njohin për zbulimin e teoremës së tij, teorema e Pitagorës. Megjithatë, Pitagora ishte një mistik I shquar dhe pasardhës I traditës orfeike. Orfeu ka qenë profeti I grekëve të lashtë. Ai e shpjegon të botën përmes mitit të Dionis Zagrevsit, I cili nëse dëshifrohet drejt, zbulojmë se flet për një të vërtet madhe shpirtnore. Thuhet se ardhin e Pitagorës e ka pas deklarua edhe orakulli. Orakull, për ata që nuk e din, në kohën e lashtë quhej personi, vendi ose tempulli ku parashikohej e ardhmja ose vind të frymëzimi I shejtë. Orakujt mendohej se ishin portale, përmes të cilave Perëndia u fliste njerëzimit. Kemi orakullin e Delfit, orakulli I Dodonës e kështu me radhë. Fjala orakull përdoret edhe nga tibetianët sot më të madhe dhe I referohet frymës që hyn tek ata burra ose gra të shejta, shenjtore që veprojnë si media pra, midis sferës natyrore dhe asaj shpirtnore, ose thonë ndryshe, janë mediume të rëndësishme të zbulimit, fesë, doktrinës dhe profecisë. Pitagora ishte I pari që ka themelua shkollën filozofike, e cila në atë kohë numërante 3000 nxënësa. Nxënësit e tij I thonin I shejt, por ai për veten e tij tha, unë nuk jam I shejt, po unë jam filozof, që dhe më thonë dashamir I dytunis, edhe thua që për herë të parë termin ose fjallin filozof e ka përdor Pitagora. Filozofia pitagoriane një tri faza kryesore të nxënësisë. Neo studenti, pra faza para se me hynë shkollën e Pitagorës, ka qenë një provim pranus të që e shto, antari në shkollë para se të pranohi duhej të kalën të proven. Qëlimi ishte kontrolimi I botës e ti psikike. Dy, kur hynë të në shkollë, 5 vjetë e para që ka pas me bo, me agjeru, mos me fol. Dëgjuesi, faza 5 vjeqare e nxënësis, me dëgjue. Edhe kështu kultivën të nxënësi, virtytin, menqurin edhe e fitën të modestin. Edhe faza e tretë, ishte ajo e matematikanit ideal, përfundon të ose si mësus filozof ose politikan që merrej me shtetin. Pitagora ka agjeruar vetë 40 ditë para provimeve të ti në shkollën e famshme të Aleksandrisë. Ka shkuën e Egjipt, një anë prej udhëtimeve ti të famshme dhe prej atje ka marrë dhe dijet mistike dhe dijet e asaj kohë. Para provimeve të ti në shkollën e famshme të Aleksandrisë ka agjeru pra 40 ditë me radhë. Pitagora vrejti si e ky agjerim, dhe më honë, ja kthjell ati mendjen dhe jep edhe forës fizike, sa që me pas u acaktoj edhe nxënësave të ti një agjerim të ngjashëm. Duke refuzuar ushqimin e kafshëve që thereshin në atë kohë, në moshën, qysën moshën 90 vjeqare, Pitagora jetoj për qenë mjaft I përparuar, duke rujtë rukështu qëtsin e mendimit, pastërtin shpirtnore të qëllimeve dhe aspiratave të ti të mdha. Si pas biografeve të Pitagores, a ishte I knasur me mjalt, buk dhe nuk piu asë njëherë njetën e ti verë. Kryesoria e ushqimit e ti ishte gatimet edhe përimet e papërpunume. Pra gatimet bio dhe përimet e tokës. Dishepujt e Pitagorës ishin vegetarian dhe nuk hanin mish gjithashtu. Mjeshtra shpirtnor si Pitagora nuk do të pranonin asnjë dishepull në mësimet e tyre me të larta nëse nuk kishin pastrua me parë shpirtin e tyre përmes agjerimit. Shpirtrisht, agjerimi na ndihmon ta kapërcejmë varësinë dhe lidhjen tonë me ushqimin dhe të kuptojmë se njeriu nuk jeton vetëm me bukë. Mendja bëhet më e qartë dhe vetdia shpirtnore thellohet kur ne agjerojmë. Kur njeriu lirohet nga kënaqësia e anës fizike, atëherë mund t'i kthehet vëmendjes tij për ta ushqyer mendjen dhe shpirtin e tij. Në Greqinë e lashtë agjerimi kishte për qëllim edhe përgatitjen e trupave të atletëve për stërvitje fizike dhe shpirtnore përpara lojrave olimpike. Lojrat olimpike
në atë kohë shërbenin si ceremoni për të ngritë vetdijen shpirtnore të garuesit. Edhe thuhet që Pitagora e ka nxënë vendin e parë në këto lojra olimpike. Të arriturat dhe ndikimi i madh i Pitagorës në shoqërinë asaj kohe ka provokuar sistemin zullumqar dhe është detyruar me emigru në Itali, ku me pas aty edhe ndron jetë. Tham që ishte mistik i njoftën. Pitagora predikonte se shpirti ekzistonte në fillim dhe ai ishte hyjnor, i pavdekshëm, dhe me pas ai u shndrua në gjona të tilla të gjalla për një kohë të shkurtër. Pastaj kur të vdes prap kthehet te origjina dhe te baza e tij. Prej fjalëve të tij është edhe kjo: në këtë botë jemi të huaj, dhe trupi është varri i shpirtit. Nuk duhet të kërkojmë të shpëtojmë nëpërmjet vetvrasjes, sepse jemi pronë e Zotit, e ai është bariu ynë, dhe pa komandën e ti, ne nuk kemi të drejtë të ikim. Kjo shkurt sa i përket Pitagorës.